Venecia, qytet i artit dhe kulturës, i dashurisë dhe karnavaleve, qytet i jeton me tingujt e Antonio Vivaldit, unike në botë për atë çfarë afron. Por kur në zemrën e saj ajo të afron shqiptar e për më tepër skrapalinje tomoricar që gdhendin emrin në jetën e këtij metropoli, zemra të bëhet mal. Fundjavën që kaloi isha në këtë qytet. Aty afër kryeqendrës pranë sheshit San Marco gjendet edhe trattoria Alidoro. Është emri i njëri prej lokaleve që kanë vëllezërit Emiliano e Ermal Biraku. Dy prej shkrapalinjve që kanë një emër aq të nderuar prej vitesh në turizmin e këtij qyteti. I shqipëruar lokali mban emrin Krah Teatri. Simbolika në këtë emër është Aliu, babai i miri këtyre djemve të rrallë. Njeriu me mendje krahtar, foton e tij e shikon bashkë të restorantit, se ai punoi aq shumë për t'i rritur dhe për më shumë për t'i edukuar me vlerat më të mira. Për Emilianun kemi shkruar, tashme ai ishte një personalitet në të rajonin e Venetos, ku edhe kryetari i dhomës tregtisë e industrisë, një politikan i ri me perspektivë që punon aq me shpirt për të mbrojtur e promovuar vlerat e një komuniteti shqiptarësh, që kanë një mbrues të përbashkët, janë dinjitos. Vlerë më vete edhe Ermali, kam baruar për arkitektur në Venecia, e kemi nisur nga hiqi, thot Ermali. Ishte një fillim i vështirë, student, por duhet bëj edhe pastrues, në kamarierin e banakjeri. Punoni me orë të zgjatura dhe të nesme duhet ishe në shkollë. Barova për arkitektur, jam marrë me rrëdimin e lokaleve. Jemi në Venecia në zemrën e turizmit italian. Nuk është se hoqja dorë nga profesioni, por duhet bësha konkurues. Edhe të bësh konkurues në turizm këtu është sfidë. Syti kisha nga Emiliano. Në ndihmuan shumë në fillim babi Aliu dhe mamaja Barda. Shembul, kishim dajën tonë kjerdi këtu me profesionin e restauratorit. Punoj shumë, gjeti vete, na mështeti jo vetëm ne, por që shqiptarët që kërkuan ndihmën e tij. Sot ai ka një 10 restorantesh dhe është një biznesmen edhe i fushës së ndërtimeve. Është ditë që përkon me pashkët katolike dhe restoranti është i mbushur, një restorant me gati 15 punonjës në shërbim, ku pjesa më e madhe janë shqiptarë dhe skrapalinj. Në banak është Liria, ajo është nga Zabrzani, mbesa e kujtim Lames dhe motre Lefter Lames, ishkre bashka ku i ndjeri skraparit. Ajo rezaton me kulturë në komunikim, kur shkon skrapar si edhe të famshme në raki Zabrzani. Kamarieri ishtë Arseni, djalosh nga Leskova. U mrekullova i takova një djalë të fshatit tim në qendër të Venecias. Shumë vite punova në Romë, por vëllezërit Biraku që janë edhe njerësit e mi. Na pëndhirje dhe në erdhëm, bëm mirë, po ja, jemi bashkë, jemi në një vend ku me njëri tjetrin flasme dhe me shqipen tonë. Bashkë me të punon Renato Gurra nga Backa, ka edhe tjerë, këtu edhe në lokalet e tjera. Një copë skrapari e kemi këtu, thot Ermali, kjo në gëzonë. Ndimojmë njëri tjetrin, por edhe në ndimojnë, kemi besim tek njerëzit tanë. Nuk bëhet për para pa krah. Edhe vërtet Emiliano e Ermali kanë krah njëri tjetrin. Kanë krah edhe këta skrapalinj të mire punëtorë. Punë e ndershme të bëndinjitoze të respektueshëm. Shqiptarë dhe Venecias punojnë shumë, jo vetëm punojnë, por shpalosin edhe kulturë. Emiliano tashmë është në studio televizione, shkrimet dhe intervistat e tij zënë vendin e parë në gazetat e përditshme. Kulturë shpalos edhe Ermal, që bën arkitektin kur arredon mjediset që mbaj shien veneciane, e shpalosin shpirtin e bukur të shqiptarë. Tashmë është edhe njohës i mirë i verrave. Ata janë ambasador të vlerave kombëtare. Një vit më parë kishim një ngjarje madhore të kulturës shqiptare në Venecia. U organizua koncerti Albania Pearls. Artist nga Shqipëria e Kosova, që punon e jetonin në Itali, u mblodhën në një koncert në kishën Santa Maria della Pieta. U bashkuan edhe artist italian, instrumentist e këngëtar që bënë më të mirën. Një mrekulli shqiptare në qendër të Venecias. Unë jem shumë krenar për atë performancë të shkëlqyer të artistëve tanë. Koncertin gjallë një kuriozitet jashtëzakonshëm tek benda, si thot Ermal. Emiliano u angazhua si askush ato ditë. Mbështetje sponsorizoi me zemër, se siç shprehet ai, kur bëhet fjalë për vendin, për njerëzit tanë, gjithçka është ndryshe. Është fjala për një imazh që mbar të mirësi, vlera dhe dashuri. Punoj me luftoj, jo thjesht për emrin tonë, por edhe atë të vendit nga vim. Mikeshe vëlezërve Biraku ishte edhe ambasadorja shqiptare në Romë, Anila Bitrilani. Diskutoi rreth bashkëpunimit me rajonin e Venetos dhe bashkinë e Venecias,
Emilianon për takime i gëzohen një realitetit të prekshëm, që italianë të pranonin me zët latë. Shqiptarët ishin një kontribut i shtuar në rritjen ekonomike e sociale të qytetit, dhe jo vetëm. Pas koncertit ndryshoj edhe këndvështrimi për ta. Shqiptarët kanë edhe kulturë dhe artin që duhen njohur për mes balafakimeve tila, edhe Veledin Metanish nga Barçi Sipër, ka 32 vjetë që kalën vendit, por në vendlindje kalën kujtimet e rinis, ka varët e të parëve. Ishëm do shtëndër të parët që i ka, thot a i. I ka kuturu, dhimbje pas, por ëndra, më tregon shimet i ka mbajtur, se veloja shkuron bukur në prozë, sidomos në poezi. Shfletoj një pasaj, nuk di pse ania panameze mban të emrin legend, ishte 7 mars i vitit 1911, një dit me shi e fortun, plot 5.000 vet nisesh nga durë si një dalit. Ishte një anije vjetrë ndryshkur e brisht, nuk mban të thjeshte vetëm njerës, mban të mbi vete shpresën e ëndrat e tyre. Nuk e di ku ndodhe, ndoshta nuk ekziston më, por ajo më shfaqet për herë, mbetet në zemrën e kujtimet e mia për gjithmonë. Ishte anija që mban të një peshë më të madhe se veten, lirin, veloja shtritur me vështirësi, nuk harron asgjë, nuk e kam njohur babai. I ku i ri nga kjo bot dhe unë beta jetim, isha vetëm 6 muajsh, edhe mes poezive që ai ka shkruar, edhe poezin për ty baba, e ka për zemër, është botuar në gazet një hone skrapari, kur isha i ri në vitin 89. Kjo më nëziti edhe nëse jeta do të rrithë të ndryshe do të shkruajmë shumë, më mirë, po komentet përpene talentin e ti letja lëm lexuesi, bizeda shkon tek shkolla, se ai e ka dashur shkollën, një vit shkoj nga Barçi për të vazhduar shkollën në Zhep, por edhe të maqë sa i shfrytëzon çdo moment për të pyetur për librat, gazetat, ndjek edhe portalin orakujt e Tomorrit. Sa dëgjoj Tomorr lëviz vendit, bizeda me të venitet rreth poezive, a ishtë vëllai i Selfo Metanit, që ka dy libra interesant me poezi, vëllimi par Korçarët, aso kohet të rohë që edhe vëmëndje në Gjevajit Spahiu, a i mërë të pjesë edhe në konferencën komtare të talenteve të reje. E kemi si familje ndoshta, thot Veloja, poezia do shpirt, do edhe pun, do të lexo shumë, por puna nuk në lë, edhe lexon disa vargje nga poezia kohë moderne. Në fakt ai shkon çdo vit në Shqipëri, më sakt në vendlindje, në Barç, gjithmonë ngjitet në Tomorr, i vetëm, edhe në dimër. Shkon, ka një dron, një aparat fotografik, pasionant si ai, filmimet e ti me teknologjin më të fundit janë dralla, fotot po ashtu. Një pjesë kemi shfrytzuar për dokumentarin Tomorrica, Fustanella e Tomorrit, e falenderojmë për atë i bërë. Pastaj të regon edhe foto që i ka realizuar nga Spanja deri në Tajland, nga Egjipti deri në Nepal. Ka shtitur shumë, por vendindja është ndryshe, mes fotove edhe një me Davide Sassuoli, presidentin e Parlamentit Europian. Ishte miku i Emilianos edhe miku ynë, çfar njeriu, na donte në shqiptarve, sa ke që i ku shpejt nga kjo botë. Velo si pëlqen arti, bizetat rrjedhin për vendindjen, ka mall, kam mbaruar shkollën e mesme në Potom, thot Ana, jemi nga lagja Kurra, jemi rritur atje, kemi kujtime. Këtu kam tani edhe vllajin, kam bashkëshortin, punoj, e filluam në Rome, erdhëm këtu. Po mendjen e kam atje, se kam prindrit në Bacë, kam dëshirë të shkoj, tani në tekjen e Bacës bëhet edhe i fest, emocionohemi kur shikojnë filmime e foto, puna nuk të lë. Kështu shkruan autori Hajri Nuhut, cili t'ju referova. Në shërbim të këtyre bizneseve, shumica e punëtorve janë shqiptarë, ka edhe emigrant nga Bangladeshi, e kanë të vështirë të mësojnë italishte. Arma me efort e shqiptarëve që vinë e punojnë këtu është një hjegjus italiane dhe angleze. Ky fakt dhe komunikimi me kulturë i për shqiptarë të shkërkejnë, të integrohen. Ka qindra shqiptarë në Venecia. Faleminderit.